السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ये दिन कादियान में Këtë ditë po zhvillohet Gjelsa Salana e Kadianit. Nga nesër, inshallah, do të fillojë Gjelsa Salana e Kadianit. Po ashtu, sot ka filluar Gjelsa Salana e Australisë dhe po ashtu edhe Gjelsa Salana e bregut perëndimor të Amerikës Verior. Dhe po ashtu ka edhe disa vende të tjera kanë Gjelsa Salanat e tyre ose do të kenë pas pak ditësh. Allahu i bekoft të gjitha këto gjelse nga çdo aspekt. Zoti i mbrojt ahmedianët nga sherret e keqbërësve. Gjelsa Salana e Kadianis ka një rëndësi të veçantë për arsye se Kadiani është qyteza e Mesihut të premtuar Islam, edhe aty ai mori porosinë e Allahut të lartësuar për të filluar Gjelsa Salanën. Hazret Kalifi i dytë i Mesihut të premtuar ka thënë në fjalimet të ndryshme rreth Gjelsa Salanës, rreth rëndësisë së saj dhe sidomos të atyre Gjelsa Salanave që janë zhvilluar në kohën e Mesihut të premtuar Islam. Hazret Kalifi i dytë ka nxjerrë pamjen e Gjelsa Salanave të Mesihut të premtuar Islam se si zhvilloheshin ato. Dhe gjithashtu ka treguar se si disa shpallje të Mesihut të premtuar Islam janë përmbushur edhe vijojnë të përmbushen edhe disa të tjera do të përmbushen në të ardhmen, sepse ato kanë lidhje me të ardhmen, ose disa mundet që janë përmbushur dhe do të përmbushen edhe një herë. Duke u referuar kësaj, sot do t'ju tregoj disa citate nga Hazret Kalifi i dytë. Në një vend, duke përshkruar një prej gjelsave të Mesihut premtuar Islam, kur Kalifi i dytë ka qenë fëmijë, në nxjerr në pa, pra thotë se është i përket i vitit 1893 ose 94 ose 95, thotë se nuk e mbaj mend qartë, por i përket njërit prej këtyre viteve. Ishin po këto ditë të dhjetorit kur ishin mbledhur shumë njerëz, disa njerëz, pra
atëherë ata nuk quheshin Ahmedian sepse Gjemati Ahmedian në vitin 1901, por ata ishin të destinuar të quheshin Ahmedian. Atëherë Kadiani ishte rrethuar me një mur rrethues, i cili ishte shumë i gjerë, ku mund të kalonte edhe një karrocë. Më përpara ky mur rrethues ishte i gjerë, por më vonë anglezët e rrezuan dhe babullarët tanë morën një pjesë të tij për të ndërtuar një dhomë mysafire në shtëpinë e tyre. Kalifi i dytë thotë se unë nuk mbaj mend mirë që me detaje, por mbaj mend që këto ishin pikërisht po këto ditë të dhjetorit, kur siç u thash Ahmedianët nuk quheshin Ahmedian sepse Gjemati ende nuk e kishte marrë këtë emër, sepse ky emër i është dhënë Gjematit në vitin 1901. Por qëllimi i ardhjes së atyre mysafirëve që ishin mbledhur në Kadian ishte të dëgjonin Mesionin premtues selam. I gjithë programi u zhvillua në një vend apo një pjesë në xhami e një pjesë në atë vend. Unë nuk e mbaj mend sepse unë kam qenë 6 apo 7 vjeç. Unë nuk e dija rëndësinë e kësaj gjellëseje atëherë, por mbaj mend që unë sillesha lart poshtë rreth atyre njerëzve që ishin mbledhur aty. Për mua ishte çudi se si ishin mbledhur ata njerëz aty, edhe në atë far muri rrethues ishte ulur Mesiu premtues selam edhe disa miq të tjerë. Edhe ata ishin mbledhur në emër të Gjelsa Salanës. Mundet që kujtesa ime gabon, por aty ishin sipas kujtesës sime aty kishte vetëm një tapet. Dhe në atë tapet ishin ulur të gjithë. Ishin 100 apo 150. Mesiu premtues selam në një libër të tij ka shkruar që me gjithë fëmijët ishin 250. Mundet që ishin 2-3 tapeta. Sidoqoftë, por ata kishin kaq pak vend sa që mund të uleshin vetëm aq njerëz sa ishte numri i pjesëmarrësve. Nuk më mbaj mend se përse, por mbaj mend që ata atyre u desh që të ndronin vendin. Pra e shtruan tapetin, pastaj e hoqën nga atje, e shtruan në një vend tjetër, e hoqën prapë nga atje, e shtruan prapë në një vend tjetër. Edhe për herë të tretë e ndruan edhe e shtruan diku larg. Nuk e di se njerëzit i pengonin ata apo ishte ndonjë arsye tjetër, por mbaj mend që vendi i tapetit ishte ndruar disa herë. Sot ata njerëz që janë mbledhur në Gjelsa Salanën e Kadianit, ata mbase nuk mund ta imagjinojnë dot situatën e saj kohe. Sot Kadiani është shumë i madh. Sot vetëm Gjelsa Salana, ku zhvillohet Gjelsa Salana, ai vend është i rrethuar me një mur, edhe ka është mundsuar çdo lehtësi aty. Në këtë që po thot Mesiu Kalifi i dytë, thot në vitin 1936. Më pas Kadiani në 47-ën pati një kohë të vështirë kur India dhe Pakistani u nda, dhe të gjithë Ahmedianët përveç 200-300 njerëzve që qëndruan atje për ta mbrojtur shtëpinë e Mesiut premtues selam, të gjithë mërguan. Por sot edhe një herë Allahu i madhrishëm e bekoi Kadianin dhe ai po zgjerohet vazhdimisht. Ata që shkojnë atje, sidomos që kanë shkuar për herë të parë, po shohin vetëm
zgjerimin e tij nuk e kanë parasysh, nuk e imagjinuan, nuk e imagjinojnë dot. Nëse do të shikojnë nga dritarja e historisë, do të shohin një shi, një rrbesh bekimesh të Zotit të Madhërisëm. Sot edhe qytetarët e Rabwas, pra ahmedianët e Rabwas, ndoshta janë të pikulluar sepse nuk e kanë këtë mundësi, por edhe ata duhet të mbajnë mend që ditët ndryshojnë. Allahu e bekoft, edhe ata do të kenë mundësi të kenë këto gëzime, por duhet të përqendrohen në lutje. Ahmedianët e Pakistanit duhet të i kushtojnë vëmendje lutjeve. Allahu i Madhërisëm thot në Kur'an: "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Mosu dobësoni dhe mosu pikulloni, ju do të jeni triumfues po të jeni besimtar. Pra, Allahu ka lënë si kusht besimin, të qenet besimtar. Prandaj, shtojini besimin tuaj, shtojini lutjet në mënyrë që t'i thithni bekimet e mëdha të Zotit të Madhërisëm. Atëherë do të ndryshojë gjendja. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu vijon: ata që ishin ulur aty vazhdimisht detyroheshin të qoheshin për të shkuar diku tjetër. Islami atëherë ishte mjaft i dobësuar dhe e vetmja dritë ishte pikërisht ajo që kishte mbetur, për ta shuar të cilën njerëzit pëbonin çmose që nuk. Ai grusht njerëzish ishin të vetmit që mbartnin dritën e Islamit e të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të cilën bijtë e errësirës donin ta shuanin. Prej 1.3 miliard që ka popullsinë bota, pra në kohën e Hazret Kalifit të dytë, popullsia e botës ka qenë 1.3 miliard. Dhe ai thot, prej 1.3 miliard që ka popullsia, që ka popullsinë bota, vetëm ata 200 a 250 burra ishin ngritur për ta mbrojtur këtë dritë, dhe shumica prej tyre edhe veshjen e kishin kaq të thjesht, saqë duke e parë atë shumë lehtë mund të llogarisje që ekonomikisht ata nuk i përkisnin as shtresës së mesme të jetesës indiane. Por pikërisht ata ishin mbledhur aty dhe ishin të vendosur që të mos linin flamurin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam të rrëzohe, të cilin armiku i Islamit donte ta shikonte poshtë dhe bënte çdo përpjekje për ta realizuar dëshirën e vet. Por këta burra të fuqishëm nuk do të lejonin të ndodhte një gjë e tillë, edhe sikur atyre u duhet të asgjësoheshin. Vetëm 200 a 250 njerëz kishin dalë prej 1.3 miliard njerëzve të gjithë botës për të paraqitur jetën e tyre për këtë qëllim. Në vitin 1895 këta burra në fytyrat e tyre kishin të njëjtat shenja që kishin sahabët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në betejën e Bedrit. Ashtu siç këta të fundit i thanë: "O i dërguari i Allahut, padyshim që jemi të dobët dhe armiku është i fuqishëm, por ai nuk mund t'ju arrijë derisa të shkel kufomat tona." Fytyrat e tyre tregonin se ata nuk ishin njerëz, por kufoma të gjalla, që ishin mbledhur për ta bërë përpjekjen e fundit për të mbrojtur nderin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe për të vendosur fenë e Zotit. Shikuesit i përqeshnin dhe shprenin habin e tyre, çfarë mund të bëjnë këta? Edhe gjatë kohës së Mesiut të premtuar alayhis salam, gjatë asaj gjelse, siç ju thash, se nuk më kujtohet se ishte një tapet apo dy, sidoqoftë, ishte një vend jo më i madh se sa ky katedër nga po flas unë. Por atyre u desh të ndronin vendin 3 herë. Disa rrëfejnë një ngjarje të Hazret Jusufit alayhis salam, që kur ai po shite në tregun e Egjiptit, një plak erdhi me 2 boqe pambuku dhe ishte e bindur që do ta blinte Jusufin me to. Njerëzit materialist edhe mund të qeshin nga kjo ngjarje, por njerëzit shpirtëror qajnë me lot, sepse zemrat e tyre ndjejnë që nëse diçka vlerësohet, atëherë njeriu nuk i kushton shumë rëndësi për qeshjes që vjen nga bota.
Por unë them se Jusufi ishte një njeri dhe deri atëherë nuk ishin shfaqur aftësitë e tij, sepse ai ende ishte i vogël dhe vëllezërit e tij e kishin shitur me një çmim shumë të vogël. Në një kohë të tillë, nuk është e largët nëse një plak kishte menduar se do ta blinte Jusufin me 2 boqe pambuku, në rast se e marrim të mirëqen këtë histori. Sidomos nëse do të kemi parasysh faktin se ande nga vinte karvani me gjithë Jusufin, nuk bëhe pambuku, dhe nga Egjipti ata e merrnin pambukun. Atëherë nuk është e largët që 2 boqe pambuku të mund të kishin ndopak vlerë, dhe nga kjo edhe plaka ishte e bindur se do të mund të ablinte Jusufin me to. Ngjashëm me këtë, edhe ata që ishin mbledhur atë ditë rreth Mesiut të premtuar alayhis salam, që nuk ishin më shumë se 250, materialisht nuk ishin më shumë vlerë se sa 2 boqe pambuku, por në aspektin e dashurisë, ata ishin të pasur funde maje. Në fakt, është pikërisht dashuria ajo që i vë perde mendjes së njeriut. Gjaku që pikonte nga zemrat e atyre 250 burrave do t'i përgjërohe Zotit të Arshit. Shumë prej tyre duhet të kishin të gjallë prindërit ose edhe gjyshrit, por kur bota u përqesh me ta dhe të afërmit dhe miqt i braktisën, duke thënë shporuni o të marë se nuk na përkisni neve, atëherë pavarësisht ata kishin të gjallë të afërmit, ata praktikisht kishin mbetur jetim. Ata, edhe pse ishin të rritur, disa të martuar, disa edhe pleq, por duke e pranuar xhamatin, ashtu siç u soll bota dhe ashtu siç u sollën të afërmit e tyre me ta, ata ishin bërë jetim. Disa prej tyre ishin dëbuar edhe nga shtëpit. Ata ishin jetim sepse ishin të papërkrahur. Por Zoti, sipas premtimit të tij që e dëgjon klithmën e jetimit, u dëgjoi lutjen. Atëherë, edhe është u dëgjoi lutjen e atëhershme, dhe është pikërisht fryti i lutjes së tyre që ju jeni këtu të pranishëm në këtë fushë. Pra, kur po fliste Hazrat Kalifi i dytë, ishte koha e Gjelsa Salanës, dhe një numër i madh njerëzish ishin ngrumbulluar në fushën e madhe të Kadianit. Kjo ishte ajo pikërisht që u realizua nga dashuria e tyre e përflakt që ata kishin ndaj Islamit, ndaj Mesiut të premtuar Islam dhe ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Atëherë, Hazrat Kalifi i dytë i Mesiut të premtuar Islam u drejtua atyre pak mi njerëzve dhe u tha që ata ishin fryt i klithmave të 250 burrave që ishin të pranishëm në gjallësen e fundit gjatë kohës së Mesiut të premtuar Islam, në një gjallëse të Mesiut të premtuar Islam. Por sot, si që thash, në gjallësen e Kadianit, gjallësagahu është mbushur plot me njerëz. Gjithë burrat dhe gratë, dua të them atyre se në një fush kaq të madhe që keni aty, ku keni të gjitha lehtësime. Në kohën e Hazrat Kalifit të dytë, ai fliste dhe vetëm atë e dëgjonin, ndërsa sot ju keni edhe përkthime të ndryshme në më shumë se 7 apo 8 gjuhë të ndryshme. Ju në atë fush jeni duke i dëgjuar drejt për drejt. Ju po dëgjoni edhe përkthimin e këtij fjalimi që po mbaje, aty duke ulur aty drejt për drejt. Ju keni pranë edhe ata Ahmedian të Pakistanit të cilët janë të privuar në vendin e tyre. Të gjithë këta duhet të mbushin veten e tyre me besim, të përsosur me një lidhje të sinqertë me Zotin, dhe me atë patos që atë kishin ata 250 burra.
Po ashtu, si që thash, kjo gjelse po zhvillohet edhe në Australi, edhe në bregun perëndimor të Amerikës së Veriut. Edhe ata, nëse janë mbledhur me qëllim që ta përhapnin mesazhin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në mbar botën, ta forconin lidhjen e tyre me Zotin, të arrinin atë që kanë arritur 250 burra në atë kohë, atëherë ata të cilët ishin bërë fara, 250 fara që sollën mira fryte, dhe është fryti i tyre që po shohim gjitha këto ngjarje, që edhe në Australi, alhamdulillah, po blihen shumë vende të reja, po ndërtohen objekte të reja të xhamatit. Nëse duam të rrisim cilësinë tonë, atëherë ne duhet të përkasim atyre 250 burrave. Përndryshe ne jemi mbledhur thjesht për të mbajtur një mbledhje dhe asgjë tjetër. Ashtu siç sollën efekti ata 250 fara, ne kemi përgjegjësi tash sot ne që të bëjmë, që të luajmë të njëjtin rol. Atëherë do të kemi triumfin. Edhe kjo është e caktuar. Gjatë kohës së kalifit të dytë, siç ju thash, popullsia ishte 1.3 miliard, sot është më shumë se 7 miliard, ose siç thonë 7.3 miliard. Dhe edhe sot numri i antarëve të xhamatit është shumë i papërfillshëm. Edhe nga numri, edhe nga mjetet, por ne kemi të njëjtën detyrë që kanë pasur të parët tanë. Këtë çdo ahmedian duhet ta ketë parasysh. E këtë duhet ta arrijmë. Të gjithë ata që morën pjesë në xhalsen e Kadianit edhe në xhalse të tjera duhet të kenë parasysh këtë gjë. Hazrat Kalifi i dytë i Mesihut të premtuar radhiyallahu anhu, duke treguar shenjat dhe shpalljet e Mesihut të premtuar Islam, tregon se ato janë me mira. Dëshmit e vërtetësisë se Mesihut të premtuar Islam janë të shumta, duke përmendur një shpallje të tij, thotë: Ya'tika min kulli fajjin amiq wa ya'tuna min kulli fajjin amiq. Kjo është një shpallje e Mesihut të premtuar Islam, e cila do të thotë se njerëzit do të vinë nga larg tek ti, edhe do të sjellin dhurata, do të krijohen mjete, që kaq shumë njerëz do të vinë sa që rrugët do të bëhen me gropa. Kjo është një shenjë shumë e madhe e vërtetësisë së tij. Se sa është madhështia e saj, mund të imagjinoni kohën kur është bërë kjo shpallje. Janë të pranishëm njerëzit që kanë qenë të gjallë në kohën e Mesihut të Islam. Unë kam qenë shumë i vogël, por unë e mbaj mend edhe sot, kur sot është shkolla e xhamatit, aty kishte një pellg dhe kishte një pirg mbeturinash, edhe vendi ishte kaq i shkrejt sa që njerëzit kishin frikë të kalonin edhe gjatë ditës aty, se pari nuk shkonte askush aty. Edhe sikur të shkonte, nuk shkonte vetëm, por shkonin 2-3 njerëz bashkë, sepse ata kujtonin se nëse do të kalonin nga ai vend, do të kapte ndonjë gjind. Ishte një vend i shkrejt. Shumë njerëz thoshin se Kadiani ishte kaq i varfër sa që nuk mund të merje, nuk mund të gjeje miell për 2-3 rupi, edhe nga që shumica ishin bujq, edhe ata vet mbillnin grur dhe edhe vet e bënin miell. Edhe kur u dohen në një gjë e veçantë, e caktuar,
ata shkonin në Amritsar ose në një qytet tjetër për të blerë. Vetëm nëse bohen në një dasëm, vinin njerëz edhe e shikonin gjendjen e Kadianit. Mbaj mend si sot, kur kam qenë i vogël dhe Mesiu premtues selam më mori mua dhe ishte kohë e shiu, kishte ujë rrugës gjithande dhe Mesiu premtues selam her pas here më mbante në krah për të kapërcyer gropat. Atëherë nuk kishin as mysafir e as këtë shtëpi që kemi. Por kishte ardhur Hafiz Roshan Ali Sahibi, Hafiz Hamid Ali Sahibi. Nga kjo pikpamje edhe ajo ko ka qenë pak e përparuar, sepse Hafiz Hamid Ali Sahibi ka pas ardhur. Por kjo shpallje i përket kohës së mëparshme, kur askush nuk ishte. Pra, në një fjalë, në një kohë kur Mesiu premtues selam ishte i vetëm, e kishte premtuar Zoti që o ti Mirza Ghulam Ahmedi, ty që nuk të njohin as banorët e lagjës, jo më banorët e një qyteti tjetër, o ti që njerëzit as nuk ta din emrin edhe vetëm vllajën tënd e njohin si të vetmin fëmijë të babait tënd, tha Mirza Ghulam Kadir Sahibin. Po ty po të premtoj që të jap nder në të gjithë botën, aq shumë sa që njerëzit nga e gjithë bota do të vinë tek ti edhe do të sjellin dhurata. Kjo ishte pikërisht kuptimi i kësaj shpallje, sepse ishte bërë në një kohë kur ka qenë situata siç ju thash. Mesiu premtues selam kur deklaroi, atëherë filloi reagimi, filluan kundërshtimet. Mesiu premtues selam ishte i tillë saqë ai edhe kundërshtimet i quante mëshirë. Madje thoshte që Abu Jehli thoshte se Abu Jehli gjithashtu ishte mëshirë, sepse po të mos ishte ai dhe të gjithë nëse do të ishin si Abu Bekr, Zoti të dërgonte vetëm la ilaha illallah dhe kaq ishte mjaftueshëm për njerëzit. Atëherë kuptova që njerëzit e rangut të lartë çdo gjë e quajnë mëshirë prej Zotit. Sot situata është krejtësisht tjetër, xhamati ka përparuar shumë. Duke treguar një shpallje tjetër të Mesiut premtues selam, kalifi i dytë i Mesiut premtues selam tregon gjallësen e fundit që zhvillua në kohën e Mesiut premtues selam, në të cilën kishin marrë pjesë 700 njerëz. Edhe kaq shumë u përkeqësua organizimi për shkak të vërshimit të njerëzve, që ishin gjithsesi 700, saqë nuk kanë ngrënë dot bukë. Edhe gjatë natës Mesiu premtues selam mori shpalljen: Ja ayuhan nabiyyu at'imul ja'i'a wal mu'tar. O profet, ushqej të varfrit edhe të uriturit. Në mëngjes Mesiu premtues selam mori vesh që mysafirët kanë qenë të uritur deri në orën 3 të natës dhe nuk hëngrën dot bukë. Atëherë Mesiu premtues selam vetë i porositi edhe ushqimi u gatua edhe ata pastaj u hëngrën. Ata pra nuk menaxhonin dot as 700 njerëz. Edhe Mesiu premtues selam atëherë pikërisht kishte thënë se më duket se koha e largimit tim ka ardhur, sepse njerëzit shkonin në ekspozita, në vende të ndryshme, por në gjallësa shpirtërore nuk merrnin pjesë. Edhe kjo ishte pikërisht arsye që ata nuk kishin përvojë dhe nuk e organizuan dot. Ishte një vërshim kaq i madh saqë Mesiu premtues selam kur dilte, të gjithë 700 veta dilnin me Mesiun premtues selam. Edhe ndodhte që Mesiu premtues selam kur ecte ndonjë këpuc e tij dilte nga këmbët edhe shkonte diku larg, edhe një ahmedian shkonte dhe merrte dhe i jepte Mesiut premtues selam këpucën. E kështu ndodhte vazhdimisht. Një sahab i Mesiut premtues selam i tha një sahabit të tij,
duke thënë se ai ke dhënë dorë Mesihut premtuar selam, ai tha se ku t'jap dorë nuk kam mundësi as t'i afrohem, se ka shumë njerëz kanë ardhur. Ai tha që duhet të shkosh patjetër edhe sikur të coptohesh, edhe sepse më nuk do të dëgjesh dot këtë kohë. Pra, kjo ishte situata e kohës së fundit, gjalsës së fundit Mesihut premtuar selam. Sot ne po shohim që mira njerëz po mblidhen në gjalsa, edhe në një kohë të vetme, jo 700, por mira njerëz ushqehen. Për ata 700 veta, Mesihu premtuar selam vet kishte qëndruar aty në kuzhinë dhe vet në mbikëqyrjen e tij kishte bërë gatimin për gjithë ata. Sot Zoti ka dhënë shumë bekime këtij xhamati. Edhe pikrisht këto janë shenjë e vërtetësisë dhe e mbështetjes të Zotit të Madhrishëm. Në Kadian, alhamdulillah, njerëzit kanë ardhur nga vende të ndryshme, edhe të gjithë po ushqehen, alhamdulillah. Pastaj duke treguar gjalsën e fundit gjatë kohës së Mesihut premtuar selam, që ju kam përmendur edhe më përpara, Hazrat Kalifi i dytë tregon që Mesihu premtuar selam atëherë kishte shprehur se xhamati tashmë ka përparuar shumë, edhe duke thënë këtë kishte bërë edhe koment që duket sikur koha ime ka përfunduar. Pra, duket sikur misioni im ka përfunduar. Edhe ka ardhur koha e largimit tim. Vazhdimisht e thoshte këtë fjalë që misioni me të cilin jam i ngarkuar prej Zotit ka përfunduar. Aq shumë njerëz alhamdulillah kanë pranuar xhamatin, thoshte se saqë mendoj se misioni im ka përfunduar. Tani ishte një kohë kur kaq shumë njerëz për në Gjalsa Salana konsideroheshin numër i madh. Ndërsa tani është koha, Mesihu Kalifi i dytë thotë, tani është koha kur kaq njerëz, pra 700 njerëz ne kemi në një xhuma, në një xhami të Lahorit. Ndërsa unë kam thënë edhe më përpara se në xhamin këtu në Londër mira njerëz janë të pranishëm për xhuman. Kjo është shenjë e vërtetësisë se Mesihut premtuar selam që ka mbështetjen hynore, që aq shumë përparon xhamati i Zotit saqë ai në sy të kundërshtarëve mbetet si gjemb që gjithmonë i thumbon. Por megjithatë, pavarësisht nga zilia dhe mëria e kundërshtarëve, Zoti i Madhërisëm xhamatit të tij i jep përparime. Padyshim se përparimi për ne është një gëzim shumë i madh, por nga ana tjetër, pikrisht ky na ngarkon me përgjegjësi të mëdha. Na kujton qëllimet tona për të cilat ne kemi bërë bejt në dorën e Mesihut premtuar selam. Tani shikoni që nuk është vetëm në Pakistan dhe në Indi, sot xhamati ka përparuar në më shumë se 200 vende të botës, dhe kjo pikrisht i mundon, e sumbon armikun. Më përpara edhe kundërshtimet ne shikonim në Indi, Pakistan, Indonezia e të tjera, vetëm para 2 ditësh ne kemi një dëshmor edhe në Kirgistanin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Po ashtu sot, pikrisht para pak qastesh kur në Bangladesh po bëhet namazi i xumas, ditën e xumas, në gjatë faljes së xumas u bën një shpërthim. Më duket se është një shpërthim nga një kamikaz. Por alhamdulillah që nuk pati viktima, por vetëm lëndime. Zoti bëft që këto lëndime të jenë të shërueshme dhe ata ahmedian të shërohen shpejt. Pra,
duke parë përparimin e xhamatit edhe kundërshtimet, persekutimet pështohen. Megjithatë, destinimi, caktimi që është prej Zotit, ai do të realizohet. Inshallah taala xhamati do të triumfojë. Duke ka një ilham, ka një shpallje të Mesihut sallallahu alaihi wasallam që ka shumë kuptime. Ne nuk mund të përcaktojmë një kuptim të veçantë të asaj shpallje. Ajo mund të ketë kuptime të ndryshme në kohra të ndryshme dhe shpallja është hiqni, pra lëngër uthao. Kjo ka disa kuptime. Për shembull në urdu kjo ka një kuptim që hiqni ankorimin e anijes. Nëse do të jetë ky kuptim, atëherë do të thotë që tani dilni nga shtëpia dhe përhapni mesazhin e Zotit në të gjitha ndej. Nëse do të marrim kuptimin e drejt për drejt, i cili është hiqeni kuzhinën, atëherë do të thotë se kjo shpallje ka kuptimin që kaq shumë njerëz do të hyjnë në këtë xhamat, saqë Zoti do t'i thotë organizimit të këtij xhamati që të mos kenë më kuzhinë. Njerëzit vetë do të jenë përgjegjës për ushqimin dhe për qëndrimin e tyre. Ne nuk dim se kur do të ndodh kjo gjë, nëse pikërisht ky është kuptimi i kësaj shpallje. Por ne gjersa të kemi fuqi, do të organizojmë ushqimin edhe fjetjen e të gjithë mysafirëve në përputhje me shpalljen e Mesihut sallallahu alaihi wasallam që zgjeroje shtëpinë tënde. Kështu që edhe në Kadian, edhe në vende të tjera, xhamati vazhdimisht përpiqet për të zgjeruar vendqëndrime edhe të përhershme edhe të përkohshme për mysafirët. Me bekimin e Zotit, sipas shpalljes së Mesihut sallallahu alaihi wasallam që zgjeroje shtëpinë tënde, vetë në Kadian janë ndërtuar shumë shtëpi mysafirësh dhe mysafirëve u mundsohet çdo lehtësim. Megjithatë, ata nuk do mund të kenë lehtësimin siç mund të kenë në shtëpinë e tyre. Këtë duhet ta kenë parasysh ata dhe ata duhet të jenë të kënaqur në atë që u është ofruar për hir të Zotit, sepse qëllimi i tyre i ardhjes në xhalsa është qëllim shpirtëror edhe jo material. Mesihu sallallahu alaihi wasallam ka një shpallje tjetër, një dëshirë tjetër, edhe duke ju referuar asaj, Hazrat Kalifi i dytë thotë që Mesihu sallallahu alaihi wasallam kishte thënë se të gjithë ata që kanë mundësi të marrin pjesë në Gjalsa Salana duhet të vinë edhe duhet të marrin pjesë në Gjalsa Salana e Kadianit. Kalifi i dytë komenton që në vendin tonë akoma nuk kemi mjete mjaftueshme siç ka për shembull Evropa dhe vende të tjera. Por ka edhe vende të tjera që janë më mbrapa se sa India, siç është Afganistani, Irani e të tjera. Në kohën kur Mesihu sallallahu alaihi wasallam kishte shprehur këtë dëshirë, nuk kanë pasur shumë antar. Tani kur edhe xhamati do të kenë njerëz të pasur të tillë që edhe mund të vinë përmes rrugës ajrore për të marrë pjesë vetëm në Gjalsa Salanën e Kadianit, që momentalisht nuk kemi njerëz të tillë, atëherë pjesëmarrja në Gjalsa do të jetë shumë. Pra Hazrat Kalifi i dytë përmend për kohën e tij dhe thot se edhe një Ahmedianët e vendeve të largëta që kanë mundësira, ata do kenë vetëm pyetjen e financës, parave, që sot Kalifi i dytë thot sot xhamati nuk ka për të mos thënë as pak. Në një kohë të ardhmen ata do të vinë edhe në Kadian. Sot alhamdulillah ka ardhur ajo kohë. Pastaj Kalifi i dytë thot se shumica e ahmedianëve sot është në Pakistan dhe në Indi. Ai thot që në botë ka shumë njerëz të cilët ngathen, përtojnë në kohën e përparimit
ata kujtojnë se ka mbaruar puna, por pikërisht këtyre dua t'u them se çdo kush që përton të vijë në Gjeltës Ranën e Kadianit, edhe pse ka mundësi, atëherë ai po i bën padrejtësi familjes së vet edhe vetvetes dhe fëmijëve të tij. Unë mbaj mend që gjithë ata që vijnë në Gjeltën e Kadianit dhe me gjithë familjen, unë kam parë që familjet e tyre gjithnjë janë të lidhur me Zotin. Ndërsa pra fëmijët kur i thonë baballarëve të tyre që bab shkojmë në Kadian për një shëtitje, edhe nëse ata baballar sjellin fëmijët e tillë, fëmijët e tyre do të rriten në atmosferën e xhamatit dhe truri i tyre shumë kurioz zakonisht i mban mend grumbuj njerëzish, festash dhe evente të veçanta, edhe këto do të nguliten në tru, edhe ata pastaj do të jenë me frymën e xhamatit. Tani gjithë ata që kanë mundësi të shkojnë në Kadian duhet të shkojnë, por ata në rast parë duhet marrin pjesë edhe në Gjeltës Ranët e vendeve të tyre. Kalifi i dytë thot që ata që vinë në Gjeltën e Kadianit i frymëzojnë edhe fëmijët e tyre. Prandaj në Gjeltën e Kadianit duhet të vini, edhe nuk kalifi i dytë thot se nuk duhet të tërhiqeni për shkak të ndonjë avarie, për shkak të ndonjë pengese të vogël. Sepse ju duke mos ardhur në Gjeltën e Kadianit, jo vetëm që po tregoheni të pabindur ndaj Mesihut premtuar Islam, ndaj porosisë së tij, ku ai thotë se hajdeni në Kadian, por gjithashtu po i bëni padrejtësi fëmijëve të tuaj. Kalifi do të thotë se siç e dim që në xhamat ende nuk kemi njerëz të pasur. Por në të ardhmen, nëse njerëz të pasur do të hynë në këtë xhamat, atëherë ata do të duke përballuar shpenzimet e rrugës, njerëzit nga çdo vend i botës do të hynë, do të vinë në Kadian. Para 60 vitesh kjo gjë ishte duke e pamundur, por sot që mund të shikoni në Gjeltën e Kadianit, për shembull tani njerëzit nga vendet e ndryshme janë mbledhur. Kalifi i dytë vijon që në të ardhmen dikur ahmedianët nga Amerika jo vetëm që do të shkojnë në haxh që e kanë për detyrim, por do të marrin pjesë edhe në Gjeltën e Kadianit duke ardhur përmes avionit. Tani kundërshtarët tanë na akuzojnë që ne nuk shkojmë në haxh edhe nuk e kemi si prioritet, por kjo është gënjeshtër. Gjithë ata që kanë mundësi shkojnë në haxh, edhe kalifi i dytë i ka porositur që të gjithë që kanë mundësi të shkojnë në haxh, por përveç kësaj ata të vinë edhe në Kadian. Pavarësisht se tani Kadian edhe pse nuk ka kalifat, megjithatë Kadiani ka një spiritualitet të vet për shkak se ajo është qytet e Mesihut të premtuar Islam. Kalifi i dytë thotë vijon do të vijë një kohë kur njerëzit nga vendet e largëta do të vinë në Kadian, sepse Mesihu premtuar Islam ka parë një ëndër që ai po fluturonte, dhe duke komentuar këtë ëndër thotë që Isa Mesihu ecte në ujë, ndërsa unë jam ai Mesih që do të fluturoj në qiell. Dhe unë mendoj që kjo ëndër tregon se do të vijë një kohë kur njerëzit në Kadian që tani po vinë përmes rrugës dhe përmes trenit, në të ardhmen do të vinë edhe përmes ajrit. Gjatë ditëve të gjallësës, në të ardhmen do të dëgjojmë në mënyrë të herpashershme lajme që avioni nga filan shtet është ulur, avioni që ka ardhur për Gjeltës Ranën e Kadianit. Alhamdulillah, këto pamje ne po shohim sot, siç u thash që njerëzit nga 25 shtete të botës kanë marrë pjesë në Gjeltën e Kadianit, të gjithë ata kanë ardhur, kanë shkuar atje
përmes avionit. Para 60 vitesh nuk e imagjinohej dot kjo situatë. Madje në të ardhmen mundet që avionet charter do të shkojnë në Gjallë Salanën e Kadianit. Këto fjalë duken të çuditshme, por në sytë e Zotit nuk janë të çuditshme. Hazrat Kalifi dytë thotë që Mekka dhe Medina janë ato dy vende të cilat kanë qenë burimi i Islamit. Edhe ata kanë rëndësi parsore, ndërsa Kadiani është ai vend që është vendlindja e Mesiut të premtuar, pra e shërbëtorit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe sot pikërisht Kadiani është bërë jo vetëm një qendër e tretë, por qendër e cila po përhap mësimet e Islamit. Unë shpreh me keqardhjen që Mekka dhe Medina që dikur ishin jo vetëm që janë të shenjta, por dikur kanë qenë edhe burimi i mësimeve të Islamit, sot nuk po e bëjnë dot këtë detyrë për shkak të liderëve, për shkak të hoxhallarëve të atjeshëm. Por unë jam i bindur që në të ardhmen kur Ahmediati do të përhapet, kjo madhështi do të kthehet këtyre vendeve. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu jep edhe një këshill të urtë për të gjithë ata që është e vlefshme edhe për ata që janë të ulur në Kadian edhe në vende të tjera. Ai thotë që pas falënderimit ndaj Zotit të Madhërisëm, dua të them gjithë miqve të mi që me çdo gëzim janë të lidhura edhe vështirësitë, edhe shqetësimet. Bashkë me lulet ka edhe gjemba. Kështu që çdo përparim ka edhe zili, çdo zhvillim ka edhe rënje. Dhe gjatë rrugës së përparimit gjithmonë ka forca kundërshtare që lindin nga zilia. Por xhamatet e Zotit gjithnjë i ka përcejnë ato kundërshtimet, ato problemet, edhe gjithnjë janë në rrugën e përparimit. Kjo është arsye që shpesh profetët kalojnë përmes vështirësive. Nganjëherë atyre u bjen vështirësi të tilla saqë njerëz të dobët bëhen renegat, pra heqin dorë nga feja. Disa herë u vijnë edhe vështirësi të vogla dhe aq të thjeshta që për besimtarët janë të thjeshta, por ka njerëz të cilët edhe nga ato vështirësi largohen nga feja e vërtet. Mbaj mend një herë gjatë kohës së Mesihut premtuar selam, një sapo antarësuar nga Peshavëri kishte ardhur në Kadian për të takuar Mesihun premtuar selam. Në atë kohë Mesihu premtuar selam pas çdo faljes së akşamit qëndronte në xhami dhe u përgjigje pyetjeve të antarëve të xhamatit. Në atë kohë çdo herë kur vjen ndonjë profet, besimtarët gjithnjë janë të zjarrt, ata ka përcejnë njëri tjetrit për ta kapur dorën e profetit ose për të dëgjuar ndonjë fjalë të tij ose për të ulur sa më pranë tij. Ju kam treguar edhe një ngjarje që në gjallësen e fundit të Mesihut premtuar selam, si çfarë vërshimi njerëzish ka qenë aq shumë saqë një sahab e këshillon sahabin tjetër që shko çfarëdo që të ndodh ti shko dhe takoje me Mesihun premtuar selam dhe jep dorën. Por këtë ngjarje që po ju tregoj i përket një kohe të hershme ku nuk kanë qenë aq shumë ahmedian në xhamin e Mesihut premtuar selam. Ai kur hyri filloi të falte namazet nafil, ndërkohë Mesihu premtuar selam ishte i pranishëm aty dhe ishte dita kur ai ishte caktuar prej Zotit që ai do të sprovohe. Njerëzit pritën derisa të mbaronte faljen, pra personi në fjalë. Por ai kur vonua edhe Mesihu premtuar selam u ul dhe do të fillonte të drejtohe sahabëve. Disa njerëz që ishin mbrapa u nxituan për të zënë vendin e parë ose vendin sa më pranë Mesihut premtuar selam. Dhe në këtë lëvizje dikush e shty me bërryll pa dashje
personin i cili po fale. Dhe ai duke e parë këtë tha që çfarë mesiu është ky që namaz falsit ti shtyn njëri tjetrin në bryll në xhami duke u falur. Edhe vetëm nga kjo gjë e vogël ai u largua nga xhamati. Kështu që kjo është këshill që bashkë me dritën vjen edhe errësira. Mesiu premtues selam thot që kur vjen drita qiellore, atëherë dritëza të tjera që i përkasin kësaj bote shuhen. Prandaj gjithë ata që janë në gjallësranën e Kadianit, dua t'u them se nëse hasni ndonjë vështirësi, anashkalojeni, tolerojeni dhe mos e merrni për zemër se në raste të tilla ndodhin edhe vështirësi. Sidoqoftë, mikpritësit e xhamatit gjithnjë janë të vëmendshëm. Gjithë ata që do të shkojnë në gjallësen që kanë shkuar në gjallësen e Kadianit, të mbajnë mend që t'i durojnë vështirësitë dhe vështirësitë e vogla të mos bëhen shkak i devijimit të tyre. Allahu e bekoft gjallëselanën e Kadianit dhe e boft këtë gjallëse që mbledh sa më shumë bekime dhe i bekoft gjithë pjesëmarrësit, u dëgjoft lutjet. Lutuni sa më shumë gjatë këtyre ditëve. Siç u thash gjatë fjalimit që edhe në Kirgjistan tashmë kemi një dëshmor, pra në territorin rus ose ish rus, Yunus Abdul Jalil sahibi, i cili ra dëshmor më 22 dhjetor në orën 8:50 në qytetin në fshatin Qashgar Qashtaq të Kirgjistanit. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 2 njerëz erdhen me makinë dhe e qelluan me breshri plumbash. Kur Yunus sahibi po qëndronte me komshiun e tij, ata e qelluan me 12 plumba, 7 prej tyre e përshkuan trupin e tij. Sulmuesit nuk e sulmuan fqinjin që ishte pranë Yunus sahibit. Sidoqoftë, kur Yunus sahib derisa u qua deri në spital, ai ndroi jetë gjatë rrugës. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Babai dhe vllai i tij nuk janë ahmedian, edhe për këtë arsye ata menjëherë pra gjenazën e tij e udhëhoqi një hoxh jo ahmedian. Ahmedianët mbritën më vonë atje dhe ata në shtëpinë e tij falen namazin e gjenazës me mungesë. Hoxha në fjalimin e tij tha që kjo është një vrasje mizore dhe nuk ka asnjë lidhje me islamin, asnjë lidhje me mësimet e islamit. Kishte frikë që hoxhallarët do të bënin zhurmë sepse aty ka kundërshtim, por alhamdulillah hoxha në fjalë ka qenë i ndershëm. Edhe organi hetimor gjithashtu e ka ndihmuar xhamatin, mori në pyetje disa antarë të xhamatit, kur antarët e xhamatit treguan realitetin e xhamatit, ata u befasuan dhe thanë se ne kishim dëgjuar ndryshe për xhamatin tuaj, dhe ata shprehën bindjen dhe vullnetin e tyre që do ta mbështesin xhamatin në të ardhmen. Dhe më pas, duke bërë përpjekje, gjetën edhe autorët e vrasjes, pra ishin 2 autorë, të cilët kishin lidhje me Sirin. Nga Siria ata kishin marrë urdhër të qellonin 4 ahmedian para 3 muajsh ose më saktë para 6 muajsh. Një ahmedian u sulmua, i cili u sulmua keqas, saqë ata kujtuan se tashmë kishte vdekur, por alhamdulillah që Zoti e shpëtoi
edhe ai u ka mbijetuar plagëve dhe deri më tani alhamdulillah është I shëndetshëm. Por në këtë radh ata gjetën sukses. Allahu I ngrit nivelet në xhenet dëshmorit. Policia është në kërkim të autorëve, të bashkëautorëve në fakt, pra që ishin bashkë në këtë plan. Ahmadianët vendas janë shumë të fortë dhe kanë shprehur një zëri që xhamati I Kashgërit, edhe pse është I lënduar, I pikulluar, por është I vendosur në besimin në ndaj Mesiut të premtuar, të parashikuar vetë nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe ata shprehen vullnetin e tyre që do të vazhdojnë të përhapin mesazhin e xhamatit. Abdul Jalil Yunus Sahibi, pra dëshmori, kishte lindur në vitin 1978 dhe në 2008 kishte pranuar xhamatin duke bërë bejt. Ai ishte ndër ahmedianët e parë të vendit të vet dhe ishte një ahmedian I palëkundur. Shumë shpejt kishte sjell përparime shpirtërore në jetën e tij. Misionarët thonë se ai gjithnjë ishte në kërkim të mësimeve të reja, të vërteta të Islamit. Kur dëgjonte, kur kuptonte një gjë të veçantë të Islamit, e shprehte me shumë kënaqësi. Ishte shumë I përpikt në 5 namazet me xhamat të përditshme. Ishte një antar shumë aktiv I xhamatit. Ishte shërbente deri në fund, shërbente si sekretar I përgjithshëm I xhamatit. Ai la pas 3 vajza dhe një djalë. Vajza e madhe është 9 vjeçe, e dyta është 6 vjeçe dhe e treta 3 vjeçe, ndërsa djali është më I vogël që është vetëm 3 muajsh. Misionari që ka qenë dikur atje, por më pas për shkak të pengesave ligjore është dashur të largohej nga atje. Ai thotë që dëshmori në fjalë ishte shumë mikpritës, ishte I dashuruar me Mesihun e premtuar Islam dhe me kalifatin, gjithnjë buzëqeshte, ishte shumë I përulur dhe lutej shumë për përparimin e Kirgistanit, përparimin e xhamatit të Kirgistanit. Antarët e xhamatit, misionarët dhe zyrtarët e xhamatit I priste me nderim. Ishte shumë I pikulluar kur misionari ishte larguar nga Kirgistani. Yunus Sahibi është dëshmori I parë që I xhamatit, pra në tokën ruse, edhe pse Kirgistani është ish ruse. Zoti e bëft që çdo pikë e gjakut të tij të bëhet shkak I prurjeve të ahmedianëve të sinqert në tokën ruse. Allahu ja ngrit nivelet, Allahu I mbrojt fëmijët dhe edhe atyre u dhënë besim dhe bindje, siç u thash pas namazit të xumaz do të udhëheq namazin pra xhenazën e tij gaib, inshallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر